Mbi një muaj më parë, institucioni bashkimit doma e tregtisë dhe industrisë Shqipërisë zhvilloi zgjedhjet konform rregullave të statutit. Në garë morën pjesë dy kandidatë dhe konform rregullave fituese u shpall zonja Elisabeta Katieri. Gjendur përpara këtij fakti dhe duke pasur frikë nga zgjedhjet si forma e vetme demokratike për zgjedhjes në kryet një institucioni, Rama urdhëroi një operacion tërësisht kundërligjor. Ai angazhoi Ministrinë e Ekonomisë dhe Financave për sulmuar procesin me një kërkesë antiligjore në favor të kandidatës së tij. Kandidatja humbëse dhe natyrisht në mbështetje të kryeministrit Rama, përdori ministren Denaj, e cila në shkelje të ligjit për dhomat e tregtisë dhe industrisë së Shqipërisë ndërhyri brutalisht në proces. Në presionin brutal personave të lidhur ngushtë me Edi Ramën, komisioni që shpalli fitues dhe vulosi zonjën Katiaj, papritur u tërhoq.